Këtë të shtun, në Belmondo, zbulojmë magjinë e bjeshkëve kosovare. Globus Travel në mundëson një dëtim breslënës dhe unik. Ju prezentojmë me punën shumë vjeçare të kompanisë lider, gjithnjë në shërbim të çdo shqiptari. Këtë herë, shkojmë drejt Kosovës, ndërsa zbulojmë atje traditën, kulinarinë, argëtimin dhe natyrën. Ju prezentojmë me panoramën e pushimit ideal, që nga qëndrimi, shërbimi dhe luksit që na ofron natyra. Një eksperiencë e gjitha shqiptare. Belmondo, nga Gjani Shqira.